Për i vite shëmbetit e hidrokarbureve kanë ndotur lumin Gjanica në Fier. Edhe pse denoncimet kanë qenë të shumta, gjithçka ka kaluar në heshtje dhe pa u zbuluar shkaktarët. Për shkak të kësaj sjellje, edhe investimi për rehabilitimin e lumit nga banorët duke i pa kuptim, sa kohë që uji dhe ajri ishin të ndotur. Rikthimi i fenomenit në javët e fundit ka bërë që në teren të zbresin sërisht policia, për këtë herë duke nisur hetimet për të dyshuarit. Në deklaratë për media të kësaj të shtune, policia thotë se ka kapur në flagrancë një punonjës të një kompanie private duke ndotur ujërat e lumit, pasi po shkarkonte mbetjet e hidrokarbureve. Menjëherë ka nisur edhe procedimi për administratorin e saj. Megjithatë, zyrtarisht për mediat nuk thuhet se cili ishte subjekti që ka shkaktuar dëmin, por thuhet se burimi i ndotjes ishte në zonën e ish UPN-s Fier. Një ditë më parë, nisi procedimi penale edhe për tre punonjës të dy kompanive të tjera, pasi ndotën ujërat e lumit Gjanica, duke shkaktuar mbetje të hidrokarbureve.